Mbrëmjen e kësaj të hënën ndroi jetë në moshën 70 vjeçare ylli i muzikës rock and blues Joe Cocker. Agenti i tij Barry Marshall ka konfirmuar vdekjen nga një sëmundje e pazbuluar, ndërsa ka shtuar se askush nuk mund të zëvendësojë boshllëkun që ka lënë vdekja e tij. Cocker lindi më 20 maj të vitit 1944 në Sheffield të Anglisë. I njohur për zërin e tij të fortë, ai filloi karrierën duke kënduar në klube të Sheffield në vitet 60. Më pas Cocker u bë vokalist i grupit The Cavaliers. Ai do të mbahet mend për zërin e tij guximtar dhe performancën me lëvizjet e tij trupore mbi skenë, sidomos me coverin e Beatles With a Little Help from My Friends, e cila ishte kënga numër 1 në vitet 1969. Joe do të mbetet në kujtesën e gjithëve me hitet si You Are Beautiful, si dhe Unchain My Heart. Në vitin 2007, Cocker u kurorëzua me çmimin Obe nga mbretëreshë e Anglisë. Në gjithë karrierën e tij muzikore, ai ka krijuar 40 albume dhe qindra turne në të gjithë botën. Për ndarjen e tij nga jeta ka reaguar dhe kryeministri Edi Rama në rrjetin social, teksa ka shkruar lamtumir gigant, You Are The Best, mbi postimin e këngës Unchain My Heart.